Ju i referoni rrugëve interurbane dytësore, të cilit kanë shumë hyrje në rrugë. Pra kufizojnë rrugët nga biznese, qendra banimi, aktivitetet ndryshme, domethënë dhe shkolla, dhe nisu nga kjo ndryrë shumë e madhe që bëhet në rrugë, nga analiza e riskut që bën Instituti për Sigurinë Rrugore, përcaktohet edhe klasifikimi i sinjalistikës. Pra kemi shumë ndryrë në rrugë. Në rastin që morën rastin konkret të Pajovës, është një zonë me risk. Ne kemi përcaktuar njollë të zezë, pasi kemi pasur 20 aksidente shërgore dhe me vdekje kemi pasur vitin kaluar 2 aksidente pikërisht në atë segment, sepse edhe dënësia e popullsisë, e bizneseve, aktiviteteve është shumë e madhe në 2 kratet e rrugës. Dhe duke bërë ndërprerjen me yre dalje, plus edhe këmsorë që rëndom të qarkullojnë. Zotin Qato, dakord, po edhe avionët bien, ne nuk do ndalojmë ndërtimin e aeroporteve dhe qarkullimin ajror pse ka aksidente. Në bazë të analize vendoset do më thënë sa shpejtësia lejuar, plus edhe nga darësuesi shpejtësisë që rëndom qëtë polisi shtrirë, përcaktohet dhe lejohet në kodin rrugor, përcaktohet